Kaikki se tyngät leupajamme, amano. Avion, haide poși! Ai
Radio, wenn das gut wäre. Так зорно его, дедбашка. Po përqimin e morët, përre? Ullët, përqimin e morët?
Так зашло. Стой. Thank you.
So, Luschi zum Würfel. So, ich muss mal hier hinten. Okay, das ist ein Körper, den wir Ce nu mai înaltă? Ce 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 mai înaltă? Nu știu dacă este viața de colonial. Prin colonial, mă. Yeah.
Krishna Pača. Petrit Berisha je aty. Thank you.
kam djemta na kurbete, dajmo si turbjen pranvera. Ti a ty sin na mete, prite, prit me svit na dera. Hajde še zvali šovu. Ja še zvali, ja trupi. E, erdi. Hajde tvoj. Ja trbove oči to trbove. Trbove. Nje lam to daj vulti. Sena je djela tuči, ja su se malo. Vokam bardjadovom kokru ke mi to. Dačke. Jo, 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 na vrli ve. A tu mo pet parti. Vjeni lajme tum kalana. Je no ka, no tu mo, no ke mi se dis. Ma le ok. Se problem. Re, vesporta. Vota se kreta. Vota, vota.
më shmjën të fumë, në shmjën të fumë. Në i përishtë të fumë, shikë më mrapa që të shikë oja gimina, i të nëjë nuk ka shtu. A, shtu, do të shua gimina. Kapu da isu, asë. Në isu ka shtu, në zore fua go, fukua. Në të përë, në të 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 Ja, ik ga halen, dat is ook een beetje. Ik ga het niet doen. Ik ga het niet doen. Ja, ja, ja. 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 Eko pa daši je. Čke, mislim, ke? Ja, pa čel mi je portakala dena, čka. Čke, pa što vede le? Zato to je, vaj. Ede, ja, se da, ne, če, da, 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 Pastaj jeli doli, pastaj si kanë rradhë. Yeah.
era? Doar mobilie. Doar. Faleminderit Plum. Vali do, ke shumë kërkesa për një këngë. Kush? Po plus verdi. Si Marlin Rock ai thot. Kushrirë jot Validon. Marlin Rock ai. Bravo, Biri. Bravo, Biri. Bravo, Biri. Manusha që prilli ty. E só sumar ou...
Gjithë bak gjeladin. Fala keni në Haxhelo Bekiri. Fala të vetin. Lushe, që i bëri ko buret e lidoni, më foli? Pse më me dalu? Palate të mure mure, ajo është me? Opa, dhe palate, ja. Los indiente fatime son.
tu sais moi, et là tu sais ni me Hassan. Se këtu fillon ajo, të merret një herë një dhe vetëm pastaj të merret ty. Taksi. Urazë. Grupin e keq ke? Po të këdoj dhe porva se për i pushim. Yeah.
Yeah.
y desde Amperandor supe që pa pritur u skuqe. Ç'është kjo kënga e kushtet? Është kënga tokë. Jan kurit elektrik çipsa. Është kënga tokë ore, u mili patjetër. Ata që nosë. Gracias Bremer. Drejt, drejt dorëz. Drejt. Jep. Ke fuqi. Да, сейчас я. Ты баешь,
Morda budu. Hajde, bakalım, hajde. Leron le show. Hajde te lokale. Shumë kërkesa. Klodi Novi, gjormo, fala kena Klodi Novi, të ndjek atje, do dua Gjanane. Leron, are këtu shpejt. Të njo, e. Kam bërë 20 komente, tha dua Gjanane. O, Gjanane në rrashe dikja. Ja, ishte Gjanane a jonë, kjo, ja, kjo e bëri. Jo, Gjanane a jonë, e bëtë jo, vëzë, dalë t'i zemë. Mi fojë, ja ti me nësëshme. Ja, ich
ky thot se gjohet lush i fare se një supuna. Vetë ti ma të dhe vetë, dhe zëngjare për migur, ta përnu dhe ma letë e sërtë, se vishqipet me flamurë. Oh!
gëzuar, ka dhe këngë pas në hera. Ma e mund të bish më. Në lo. Shnoj në kalendar sa është data sot. Sa të vjen më kujt rast. Aqë. Pra vetë dia të shkoj ta bëj diçka. Po se verin se kemi në këtë formë. Fala që jena Musaj. Ja, se muzaka. Që ke këtë më, rogjë? Që ditë dë jatë është? Në ti më në rëve, ha? Kjo që? Që që e papritur? Që së të e bërë? Së të e bërë? Në në ku që së të krejnë që më të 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 bërë? Ka të të e, ka të të rëjni? Në po të rëjnë të atë një të gëmë të matë të kamë. O, fele. Jo, e re, që e... Tu kënë baterica, të një të kje pasmën se batë. Që e marë shorë një mërë? Që mërë dhe një mërë që të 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 shatë? Mërë të prejnë e risë, se jam të përë një kërë një kërë. Po, bërë një të nërë. Tu i kënë një kërë një kërë. Epi! Në i mërë të prejnë, pasmën e një kërë. Qëgë, ka e kërë. Një thot, bërë, vashë, vashë. Thank you.
se më humbi. Kamera s'pillet pas këtë nërbehu, se dhe ke letrën atë. Ajo është menor. Se do? Jo, jo. E mirë, le. Mirë vetëm numërin duam. Numërin e vërë. Doktora,
Futi dhe një tash. O çimi, ta marrim pralimin mure. Morat njërin me mua. Ta marrim pse? Ta marrim 10 herë. Ta marrim ne. Ta gëzoj. Ro, faleminderit. Deri ajo. Vale. Ka mësi, just më tani, just më tani. Ro. Ah, jo. Vetëm sa të bëra këtë. Ja. Ju shohë. Pira Nuk trokitën, jo. Selma, sa ja vetë dalim me skop. Ne vëmë. Sot trokit kollaj. Siç duaj. U fale. Jo më lushë një edhe pëdhe xhanane tani. Më domo. Ku po trokit tamam siç duhet. Ja lëri më mori malja çami mali. Ja Jamie Marie
ku të qemi i marri. Fërë se mbaroj bateria të mërë, bëjë edhe atë gjëra e tapë. Kjo të bateri makine, kjo e këti, me e që. Në palon dhe, kur e më prizë, duaj. Në malet me të rëndelinë, ku la zoti bukurinë, gjane, moj gjanane, gjane, moj e mira fare. Qura u kam një shëndet me gjithë juve për gjithë ta fansat e Labrisi këti këtu. Lushi, këtu mëre, Lushi. Gjithë fansat e Labrisi. Na vit gëzuar edhe vit i marri, shalat.